Për sot do bëjmë japrak me gjethe rushi të mbushur me mish të grirë. Për bërësit janë, gjethet e rushit që i kemi larë dhe i kemi zirë më përpara, i kemi lanë dhe të kollojmë, na duhet mish i grirë viçi, spinaq, qep të njoma, na jazëm, kopër, limon, majdanoz, lëmpita, labot. Fillojmë grim qepët. I kemi larë dhe i kemi pastruar në fillim. Ta në fillojmë i grim qepët. Fillojmë nga bishtet. Grindet e bardha dhe qepëve. I jedhim një tenxhere. Dhe vem i skuqim. Në zjarë. Në të dyrën e qepëve, edhim edhe vajin dhe i vem të kaurdise në zjarë. Qepët t'jenë urur dhe t'jenë zverdër disi, do i edhi pasaj mishin e grirë. Ka urë disin vazhdimisht qepët. Ka urdisin vazhdimisht deri sa mishi dhe qepa të lidhen të bashku dhe t'je qteru lëngu i mishit. Vazhdojmë grim spinaqin. Edhe jedhim një tas. Në të mënyrë vazhdojmë me të gjithë spinaqin. Vazhdojmë grim edhe lëmpitat. I dhe në një pjatë dhe në këtë mënyrë grim dhe labotin. Dhe kemi grirë dhe labotin. Ta një shkojmë dhe jedhim të gjitha të këmishi. Ta një dhe mishi është gati. Edhim lëmpjeta të para.
Evinde spinacı kesmiş. Şöyle bir spinacı. Edin de la bote. Ndërkohë shkojmë grim koprën, bajanozin dhe në jazmën. Vazhdojmë me grim edhe në jazmën. Ose edhe jazmën. E grindin e kranë e kundët. Dhe edhi në një pjatë. Grim koprën. Cilën e kemi larë dhe pastruar në përpara. E grim dhe në kraun e kundërt. Dhe kthejmë një pjatë. Grim edhe majdanozin. Në cilin gjithashtu e kemi lartë dhe pastruar në përpara. E grim dhe në kraun e kundërt. E kthejmë dhe këtë një pjatë dhe shkojmë i jedim erzat ke gjela. Tani që mishi edhe perimet tjera jam lidur jam bërë një, edhim në jazmë,
hedhim kopërën. Hedhim dhe majdanozën. Përzijim së bashku. Të bojmë pak piper të zi. I edhim edhe kripën. E lem dhe nja 2 minuta sa të i kripën. Dhe pastaj e lem të ftojt dhe kemi gati për të mbushur gjethet e rushit ose japrakun. Tani gjella me mish dhe me perime e shftohur. I kemi hapur në tavolinë gjethet e rushit nga ana e mbrapt. Tani i hedhim gjellën. Një nga një dhe për gjethet. Dhe i mbledhim nga një dhe i shtrojmë një tenxhere cilës i kemi shtruar gjethe të vogla më përpara në fund. Në këtë mënyrë vazhdojmë me të gjitha japrakët duke i mbledhur një nga një. Në këtë mënyrë do vazhdojmë edhe me gjethet e tjera. E kemi përfunduar së shtruarin dhe të nxere shtresën e parë. Tani vem edhe një shtres tjetër me gjethet e rushi, që të mos në ngjiten me njëra tjetërën. E kemi mburuar me shtresë gjethet e rushi, tani vazhdojmë mbushim gjethet e tjera. Kemi përfunduar së reshtuari dy shtresat e japrakëve, i hedhim edhe pak vaj. Edhe i mbulojmë nga sipër përsëri me gjethet. Kemi përfunduar së mbuluari të gjitha japrakët me gjethe rushi nga sipër. Jedhin e një gjysmë gotë ujë. I vejmë edhe një pjatë për peshë. Edhe i vejmë në zjarë, deri sa të shtelet lëngu. I lejmë në zjarë për rreth 20 minuta. Tani para përfundimit i shtrydim një gjysmë limoni dhe edhe në përsëri pjatën edhe lejmë derisa ta shteri ujë
E fikim dhe lënë ftohtë. I kemi serviru në pjatancë, japrakët tanë të mbushur me mishë dhe me perime të stinis. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.